Kë është Mark Bustos, berberi që shfrytëzon ditën e lirë për të qethur të pastrehet. Mark Bustos, një berber nga New Yorku, të cilin e vizitojnë të famshëm të shumt, është bërë një frymëzim i vërtet në internet, pas publikimit të historisë për punën që ai bën ditën e vetme të lirë në javë, kur ai qeth të pastrehet. Ai çdo ditë shtun shfrytëzon rastin për të dalë në rrugë dhe për t'u ofruar të pastreheve shërbimin që ata vetë nuk mund ta përballojnë. Berberi thotë se ideja i erdhi gjatë vizitës së tij në Filipine, ku ai donte t'i printe flokët fëmijëve lokal që ishin tepër të varfër. Shumë shpejt Mark gjeti dhe vetë rrugën në New York, ku të fillonte të ndihmonte të pastrehet, të cilët nuk gjejnë fjalë për ta përshkruar gestin e tij human. Shumë prej tyre shpesh edhe e përjetojnë në mënyrë emocionale një dhuratë të tillë.